Cuckoo, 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 cuckoo. Fiz, që apo po këto? Valoj në në të njëri që të kesh, kë veter! Veter, da? Po! Ha, vet, kë ka onë. E ti, jaram, a më në din e armja ju të shka ko me thonë? I don't understand, I'm American. Cuckoo, e nashë. American? Yes, American. You speak English? Yeah, yo, nuk di, jo më shka në Cuckoo, ha. Ashtu, grahi. Amerika, ku e në më të reqime? Grahi. Po shkan? O, cim, cim ja robi, cimu? Ja. Qa ki bresh e roma së më? Kuku, Hasan më zvet. Shkuva nalë në dhëmë të fjetis, me qyrë që bëbo fiza që shon, krëm dherën. Ha? Fiza shtërit me një Amerikan. Kuku, e vrove? Jo, se vrova, se ajmë tha, you speak English, që ato e dija di në njërë, ma si nuk dije, që me bo, si nuk di në njërë, shkishka, grahe kash, që di në njërë, lo. E haja di ke shqipis? E di ke shqipaj, ja kisha në lu bolin sa kiz, no! Po që e kështaj? E, kusht po faj, se ke mësu anglishten, ty bes kishtë dhe që kjo? Po thua? Jo.